Besnikëria dhe dashuria pa kushte ka bërë qent të fitojnë titullin miku më i mirë i njerëzit. Ky status është aq i veçantë sa ka kthyer këtë kafsh në një udhëtar të përbashkët me qenjet humane në jetën e përditshme. A një report është ndarur këtë herë në shkollën më të veçantë atë të qenëve policë, ku kemi takuar Rexin shqiptar, i cili i mbart një histori, ku raportet mes efektivëve të policisë e qenëve në detyrë veç mas kureshtjes shpalosin një marrëdhënie më shumë se sa besnikërie. Pak minuta larg qendrës së kryeqytetit ndodhet Instituti i përgatitjes së qenëve të policisë. Ndoshta shumë pak e din që qenët që shohim në aksionet policore, operacione kërkim shpëtimi, kontrole bagazhesh në pika kufitare, lindin, rriten e shkollohen në këtë institut. Po çfarë është Instituti i përgatitjes së qenëve të policisë së shtetit? Pak histori dhe objektivat e këtij institucioni ne i shpjegon drejtori Arjan Ismailaj. Instituti i përgatitjes së trajnimit të qenëve të policisë së shtetit është një institucion trajnues që ka një histori 63 vjeçare, daton me 15 gusht vitit 1950, edhe instruktori i parë i Institutit përgatitjes së policisë së shtetit ka qenë Çek. Si institucion ka qenë varësi të territorisë Kufirit, operante me qenë Gjurmus dhe Roja. Aktualisht, sot kemi një staf të kualifikuar që përgatit dhe trajnon si shoqërus, ashtu dhe qenë për nevojët të policisë shtetit. Instituti përgatitjes së qenit ka vetëm një prototip në Ballkan, që është vetëm Rumania, dhe më hanë. Ne jemi një institucion që prodhojmë, rrisim, përgatisim qenë policisë shtetit. Ku përdojmë më së shumëti dhe qëfar sinohet të arrijet me përdojimin e kjo qenëve në praktikat e policisë? Nga eksplozivit që përdojmë për akte terroriste, nga droga që mund të kalojnë në pikat e kalimit kufitar, nga qeni gjurmus që përdojmë për ndjekin e kriminelve, nga qeni i kufohan që përdojmë për gjetin e njerëzve kur janë, kur ka fatkesi naturore, do më hanë shemje, tërmete, gjera tjera, edhe për vetë punojësin e policisë, kur ka nërhyrë në banesa dhe ndjekët kriminelë, pa tjetër që qeni ofronë ma shumë sigurit. Do vjenë mundësi, ne si grupë gjërimi, por dhe të një shëpuzit tamë, të shikojnë Rexin shqiptar? Pa tjetër dhe të jaukrim këtë mundësi në shëqërimin e stafit të Institutit Përgatitjes Qendrës Policisë Shtetit. Kemi kaluar në një ambient tjetër, në teren për të parë praktikën e stërvitjes së qenëve. Këtu me zotin Kudret Terpo do të shikojmë një stërvitje të qenit të gjetjes së kufomave. Zoti Kudret, çfarë lëvizjes apo çfarë praktike do na demonstroni? Normalisht këtu është një brez ushtrimor. Aktualisht qeni është në fazën përfundimtare, domethënë ka arritur gjithë cilësitë më të mira që mund të gëzojë një qen i tillë. Gjithë të vegle që shini këtu janë rreth 12-13 vegle, i kalonë pa ndimin e të zotit. Do të thënë, personi që ndronë diku në fund fushës dhe e mbyllë ushtrimin që një vetë deri në pjesën fundore të saj. Janë këto momentet e para, kur qeni merë komandën dhe fillon stërvitjen e ti. Si që nga shpjegoj dhe zotit Kudret, pa ndimin e inspektorit, duke qënë se është praktikuar, këto janë lëvizjet e përditshme që ai bën pas një trajnimi dhe mësimi për të arritur në këtë pjeguri. Janë shumë të vështira si ushtrime. Ky kërkon që të bëj tani në këtë moment kërkon që të bëj ushtrim vetë, kërkon ndihmë. Do ai çdo që i zoti t'i afrohet dhe t'i thotë ulë çoj barka zotë vetë, prandaj që ndron atje më të saj. E ndërsa që kujdeset nga prezenca e instruktorit kërkohet një tjetër komand për të futur Rexin në shërbim. Ke i lirin atje, mësoj çapati. Nuk do të të ndronë da i me qenë tjetër e të qërën tonë? Jo, kërkojnë të kapën. Dy meshko janë do vendosin dominancë, dy femëra dominancë në nëjë, nësë kjoj dominancë në të fortë, të bajtë. Amra? Sa vjetë që është kishem? Kjo është rreth 4 vjetë që gjusë, në 5 vjetë që për moshë. Jemi duke përgatitur një ekzemplar tjetër të këti, sepse është i domozoshë. Kjo është mbylli e ushtrimit, është finalja. Tani e thret i zotit dhe të shkoj tek pranë zotit. Kjo
ushtrim bën pjesë në trajnimet që është e përditshme. Olimpi janë të përditshme, por megjithatë janë pjesë edhe të olimpiadave. Do të thonë Frontexi aktualisht në programet e veta për standardizim programesh 1.14. Pavarësia që ka qenë nga i Zoti, do të thonë sa i pavarur, sa arrin ti përvetësoj komandat që duhet. Një nga këto është do shumë punë, do shumë durim. Ky djalë që ka arritur deri në këtë moment është lodhur. Po nëse ndërohet instruktori është jo, vështirë? Shumë e vështirë. Ai punon dhe me mua, për shembull ose me një nga këta oficerët, instruktorët e tjerë, trajnuesit e tjerë, punon, por në prezencë të Zotit është shumë e vështirë. Ka lidhje me ajo bashkëpunimi që kanë formuar një skuadër. Kjo është një skuadër shumë e mirë. Jo vetëm ne njerëzit të dalim një ditë në pension, jo vetëm instruktorët e qenëve policë dhe vetë qenë. Një ditë duhet të lënë shërbimin. Bëhet me këta qenë kur mbyllin ciklin. Ka një procedurë standarde për të qëllim, i nështrojnë procedurët të privatizimit. Kalojnë, këta kanë një numër të fshet, domethënë të përcakt në trup tyre, kanë emrin përkatës, kanë një matrikull, çohen në listën tek AKP-ja. Ministri i Financave në përmjet asaj zhvillohet ankante. Ka dy ankante të një pasionist. Pra, këta qenë në përfundim të ciklit dalin ankante. Në procedurat e Ministrisë së Financave. Ministrisë së Financave. Por të vazhduar më tej do të shkojmë ushtrime nga një qenë tjetër, një racë tjetër. Patjetër, këto janë ushtrime bindje që mund të realizojmë me këtë djalin. Ky është qenë eksploziv, specialiteti eksploziv dhe ky është nga qenë që mendojmë që në një konkurs, në një olimpiad mund të marrë pjesë dëmësisht. Këta janë njëtë racë, pavarësisht sa i mantel në gazi dhe kjo ka në të ngjyrë kafe me zez, por janë të dy pastorë. Momenti që sa po hiqet vitari dhe ka njësë ushtrim? Tregon, po, ka njësë ushtrim, tregon që kënë jeshi pavarë. Janë komanda, i njëta gjë është edhe kjo. Kjo komanda e fundit, kjo rrullohet. Kanë duan një kohë zgjatë pune të gjatë që të arrish gjatë. Kam vështirësi. Në qoftë se komandat e ulur ço barkat janë të thjeshta, kjo rrullohet ose është mbrapsh ose në dy kratë është një zakonisht vështirë. Kjo janë futur në pushtet e një olimpiade. Po ku gjenden në qend polic, që ndodhen në institute dhe shumë të tjerë në për institucionet të cilat ata shërbejnë? Po një kurështë janë të rritur këtu, apo? Janë klyshtë e rritur e institutit. Ne gjithçka marim nga jashtë tjesh për freskim gjaku, për të ripërtri racën, po jo se marim klyshtë gacëm nga jashtë. Ne mund kemi dëshirë të ujapim të tjeve, dhe jemi në gjendë që të ujapë. Por jo vetëm policët duhet të kenë një performancë burorore. Kjo kërkohet edhe për qendë. Që të përgatish një qendë duhet një kohë zgjatje shumë e gjatë. Një qendë duhet të ketë parametrat qoftë paraqitjes jashtme, siç e ka konkretisht ky qendë nga parametrat e plot racës. Do të mallësinë e trupit, shkatësinë, gjallërinë, shikimin, dëgjimin, do gjithçka vlerësohen në një qendë. Por ajo që ka më rëndësi është kur fillon te faza speciale. Që ta quash të plot një profilizohet. Po. Një qendë gjurmë për shembull, do të jetë një qendë potent, ketë shkallën e burrërisë në thonjza shumë të lartë. Do të mos ditë kthehet mbrapsh, një qendë gjurmë ose antiterrori. Një qenë droge dhe eksplozivi, do të jetë një qenë i cili tjetë i butë, tjetë paqësor, tjetë mjësor, futët në për njërës, mos kafshoj, mos dhej, tjetë i lirëshëm në levizi. Por të tërë bashkë, do të kenë pjesën e bindjes, sa do i egrë që tjetë një qenë gjurme. Duhet bindet, ku mërë komandë në njështë. Në momenti që i Zotë i thotë prapsoj, ose ndalë, ose stop, ose shfardos, të, si doja i që ta komandoj, në moment, gjithçka merr fund. Ai duhet i bindet urdhit të Zotit. Për të provuar aftësinë e Rexit në gjetjen e një lëndë eksplozive, ne improvizojmë fshehjen e një eksplozivi. Kemi kaluar në sallën e stërvitjes së qenëve antidrog dhe antieksploziv, ku me ekspertin Xhelil Zika do të fshehim një sasi eksplozivi dhe do të shikojmë nëse qeni i përgatitur dhe i stërvitur për këtë punë do ta gjej në një ambient me disa objekte dhe me disa njerëz. Do të arriti ndaj aromat dhe të vi eksaktësisht në vendin ku është fshehur eksplozivi. Ky është momenti që ne do të fshehim eksplozivin. Po, janë në pentender dhe X, janë lëndë eksplozive. Okej, le ta fshehim atëherë. Ky është vendi ku në një lavatriçe ne po fshehim eksplozivin dhe të shikojmë që qeni me anë të komandave dhe nuhatjes do të arrijë të diferencoj vendodhjen. Është ky momenti ku pas janë prezantuar objektet që ndodhen në këtë sallë, hiqet litari dhe vazhdon kontrollin i pavarur. Kaq mjaftoi?
Vedem në pak sekonda arrit të diferencoj eksplozivin. Po, si e njofton instruktorin? Duke ullur në atë vënd dhe nuk lëviz? Në eksploziv është me ullje, në drogë është me ullje dhe kryshë. Kurse në eksploziv është vetëm me ullje? Po me leje? Jo, me leje është vetëm që një zbulimit kufomave, po është i gjallë. Po, si vine jetë, si rriten, si ushqen dhe si është kujdesi mjekësor për këta qenë? Për ta ka një staf i cili kujdeset jo pak dhe me përgjegjshmëri. Në përgjithësi, ushqyer i qenve pas vitit 90 është me ushqim kërkant fabrikuar. Edhe ky kër... ushqen ditë këta qen. 12 ditë të rriturit. Kurse të vegjël ushqen 4 herë me ushqim suplimentar me qumësh, me vezë, konsiste me ushqimin fabrikuar. Çfarë shërbimi mjekësor kanë? Trajtimi fillon që në moshë të vogël. Trajtimi për kujdese për klysht. Sigurisht edhe buqeve që mbarë shtohen, do më që mbanë këtu në këtë teritor, para lindjes. Edhe ndiqen ato halkat e përkujdesjes, si mas kriterëve shkencore. Përshëndetje, juve jeni? Cila është puna juve e përditshme, me mirëmbajtjen dhe... Mirëmbajtjen, ushqimin, rritjen, sistemin e kryqëve ndarja, të gjithë. Sa jeni lidhur me këta qenë? Shumë të lidhur, do në që në pjelljen, rritjen edhe. Thuhet që qeni është miku më besnik i njerëzit. Keni arrit ta ndjeni, ta prekni vet. Po, shumë besnik i njerëzit. Ky institucion tashmë ka eksperiencën e tij. Ka traditë, por ka dhe synime dhe objektiva. Të organizoj një olimpiad së pari kombëtare e më pas dhe jashtë kufive. Do mundohemi që edhe këtu në Shqipëri të aktivit të realizojmë një olimpiad në rang kombëtar, një për e parë që tjetër si e këtu, sepse ne organizojmë olimpiadën në rang qarqesh, po jo në rang kombëtar. Do mundohemi ta organizojmë në rang kombëtar. Pastaj, duke parë, duke bërë që të mundohemi që të bëhemi edhe ne pjesë olimpiadave në rang ballkani. Kujt i përket ky çmim vendi i tretë? Pjesëmarrja në olimpiadën e zhvilluar në Beograd, ku Musa Dosti me specialitetin eksploziv zuri vendin e tretë. Edhe pse ta theksojmë këtë, edhe pse ne nuk kishim pjesëmarrës në jurinë, domethënë nuk kishim përfaqësues në jurinë e këtij aktiviteti. Domethënë ka qenë një arritje që bjen sy. E për ta përmbyllur këtë speciale, siç e shikoni, Instituti i përgatitjeve të qenëve të policisë është krijuar më 15 gusht të vitit 1950. Pra, shumë vite kanë kaluar dhe ka eksperiencë. Tashmë qenë janë një traditë në këtë institucion, por dhe në punë e përditshme të punojësve të policisë. Ato kanë mënyrat e veta se si trajnohen. Duhet themi që të gjithë qenë këtu quhen Rex për aq kohë sa emrat e tyre mbeten sekret, ndërsa këta qenë përdoren në fusha të ndryshme, për drogën, antieksploziv, për gjetjen e kufomave, për shpërndarjen e turmave, por si dhe teknika të veçanta. Por historia ka dhe momente të dhimbshme. Na është shpjeguar që një prej kolegëve të qenëve policë, por dhe të instruktorëve, është ndarë nga jeta disa vite më parë. Është ndarë nga jeta një qenë policë, por ka ruajtur jetën e një punojnë si policie, pra e një njeriu. Ta qenë nuk shërbejnë vetëm për gjetur dhe për gjurmuar, por dhe për të shpëtuar jetë njerëzish. Ngjarja ka ndodhur vite më parë në një operacion në Lezhë, ku personi shpallur në kërkim nga policia dhe në një moment aksioni ka vrarë qenin dhe më pas veten.